Parat biçikletash në mbrojtje të mjedisit dhe të drejtave të njeriut. Shoqata në dobi të gruas shqiptare përmbylli fushatën e aktiviteteve kundër dhunës në familje nëpërmjet një aktiviteti me biçikleta në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Një ndër vullnetaret e shoqatës në dobi të gruas shqiptare Lora Arbana u shpreh se ky aktivitet i shërben sensibilizimit të gjerë të shoqërisë në respekt të drejtave të njeriut dhe një mjedisi të shëndetshëm. Qëllimi kryesor i këtij aktiviteti është për të promovuar të drejtat e ambientit si të drejtat e njeriut dhe ky aktivitet ndodh në mbyllje të kuadrit të ditëve për të drejtat e njeriut dhe një sër aktivitetesh që siç e keni parë dhe vetë janë organizuar këto ditë në Tiranë dhe në mbar Shqipërinë. Ky event përmbylli fushatën 16 ditore me aktivitete të shumta kundër dhunës në familje si dhe në mbrojtje të mjedisit. Në këtë event merrnin pjesë nxënës shkollash, vullnetar, pjesëtar organizatash si dhe qytetarë të ndryshëm.